që ju pëlqen të flasin shumë shqiptarët është çështja e magjisë. E një feja islame magjin. Sigurisht që një, sepse është përmendur. Dhe si, është qasët. Shqip, është përmendur në Kur'an disa herë çështja e magjisë. Ju jeni shkolluar në Damask, në Siri, dhe thonë se atje është një shkollë shumë e mirë për këtë punë. Unë faktikisht kam studuar edhe në Damask edhe në Medinë, kam bashkuar mes dy shkollave. Faktikisht ajo është përmendur në Kur'an dhe është përmendur në fjalët e Profetit Alayhiselam. Mirë, por problemi është tek njerëzit. Ka njerëz që abuzojnë shumë në çështjen e magjisë. Ndërkohë që çdo gjë anomali në jetë janë veshin magjisë, ndërkohë që mund të ketë nevojë për mjek, mund të ketë nevojë për psikolog, mund të ketë nevojë për psikiatër. Pra ky është problemi shumë i madh. Ndërkohë që kemi raste të tjera që nuk bën dobi as mjekësia, as psikologu, as psikiatri, as analizat, as gjë, dhe ka akoma anomali që ka diçka që nuk shkon. Atëherë ne duhet jemi tek e mesmja. Jo çdo gjë të themi o bobo magjia, mësyshi, po edhe ta mohojmë faktin kur nuk ka zgjidhje shkencore apo klinikale dhe themi jo se duhet të ketë diçka. A lejohet magjia? Absolutisht nuk lejohet. Magjia. Do të thonë është diçka që njihet, por nuk lejohet. Por ndalohet. Do të thonë njihet si koncept, si fenomen, por aplikimi i saj e nxjerr njëriun prej feje. Pra është një nga rastet që nëse e vepron njëriu del nga Islami edhe nëse i thot vetes musliman. Madje edhe mësimi për kuriozitet, për qejf, ta mësoj se si funksionon, është i ndaluar në Islam. Pse? Sepse mund vi një moment që ti mund të jesh keq në jetë tuaj, po aplikoj për interesa, për përfitime personale. Gjithkush mund bëhet magjistar, gjithkush mund bëj magji? Absolutisht po. Pra mund ta mësosh. Janë formula që mund mësohen, po. E si shërohemi pasaj për kësaj? Normalisht që nëpërmjet ka dy forma kurimi, nëpërmjet le të themi leximit, egzorcizmit islamik, pra i lexohet Kur'an apo i lexohen fjalët e profetit dhe normalisht që ka dhënë efekte, domethënë të pamohueshme, nuk e mohon kush domethënë se si kanë qenë efektet. Unë kam asistuar, domethënë kur kam marrë nga shkolla në fillim fare, nuk kam pas shumë angazhime dhe kam asistuar vetë, pra jam marrë vetë me këtë egzorcizmin islam. Edhe, domethënë, çuditesh. Si bëhet kjo procedurë? Domethënë, person i lexon ajete nga Kurani që kanë bënë me magjinë. Edhe fillon më njëherë një reagim, edhe një sjellje, një lloj folure, një lloj zëri, një lloj gjuhë ndoshta që ti se flet. Kemi pas për shembull një rast që personi fliste italisht ndërkohë që nuk e dinte italishtën. Pra masi erdhi në vete, ai nuk fliste italisht. Ndërkohë që komunikimin e kemi pas gjatë gjithë kohës italisht me njëri tjetrin. Çfarë mund të jetë kjo? Patjetër. Okay.